Ndërkohë, drejtues të policisë dhe të agjencive turistike publikuan sot në Tiranë të dhëna që flasin për një ecuri normale të udhëtimeve pa viza Schengen të qytetarëve shqiptar, që shkurato u hoqën para 2 muajsh. Ministri i Brendshëm Lulzim Basha tha se nga mesi i dhjetorit kanë udhëtuar rreth 127.000 shtetas shqiptar dhe 1/3 e tyre janë kthyer shumë më shpejt se afati 90 ditor. Bashkimi Evropian vendosi të heqë vizat afatshkurtra 3 mujore për shtetasit shqiptar në muajin nëntor. Mbi 60.000 prej tyre udhëtuan gjysmën e 2 torit për festat e fundit në për të fundvitit në për Evropë. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Tirana. Autoritetet shqiptare bën sot të ditur se rreth 127.000 qytetar kanë udhëtuar pa viza gjatë 2 muajve të fundit në vendet e zonës Schengen, por asnjë prej tyre nuk ka kërkuar strehim politik. Ministri i Brendshëm Lulzim Basha deklaroi në një takim me policinë kufitare dhe me agjencitë turistike se hyrjet dhe daljet e udhëtarëve pa viza janë në një ritëm të zakonshëm. Zoti Basha tha se brenda 2 muajve nga 15 dhjetori kanë udhëtuar 127.000 qytetar dhe 1/3 e tyre janë kthyer në dhe më herët duke përgënjeshtruar parashikimet e skeptikëve për largime masive. Megjithatë shqiptarët duket se e kanë përdorur gjerësisht drejtën e tyre për të lëvizur lirshëm. Për këtë s'ka asnjë dyshim. E kanë gëzuar atë në formë, në masë dhe dimension të pakrahasueshëm asnjë vit tjetër më përpara. Kur lëvizin me viza. Deri në këtë moment, shifra e azil kërkuesve shqiptar në zonën Schengen është zero. Ta shikojnë këtë dhe ta dëgjojnë jo vetëm qytetarët shqiptar, po dhe shqiptarofobët. Ministri Brendshëm Basha u bëri thirrje qytetarëve shqiptar që po udhtojnë pa viza në Evropë, qysh nga mezi i dhjetorit, të mos harrojnë në rregullat dhe afatin 3 mujor të kësaj procedure, përndryshe do të përfundojnë në listat e zeza të zonës Schengen. Për ata që janë nisur me 15 dhjetor dhe nuk janë kthyer akoma, të kujtohen se kanë edhe 1 muaj kohë për të mos qenë në shkelje të afateve. Afatet duhet të respektohen në mënyrë rigoroze. Aktualisht mbi 1.500.000 shtetas shqiptar, afro gjysmë e popullsisë së vendit, janë pajisur me pasaporta biometrike. Pranë konsullatave shqiptare në Milano, në Roma, Athinë dhe në Selanik, po hapen këto ditë pikat reja aplikimi për pasaporta biometrike dhe madje zyrtarët po studiojnë mundësinë që zyrat e tilla të hapin edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo shtetet tjera të Bashkimit Evropian. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.